Rritja e ndjeshme e numrit të vizitorve që vizitojnë zonën e përmetit i ka shtyrë banorët të kthejnë shtëpitë e tyre në shërbim të pritjes dhe akomodimit të vizitorve. Nuk janë vetëm banorët e qytetit që po sjellin investime të reja, por edhe banorët e zonave periferike. Në fshatin Bënj, momentalisht janë dy familje që presin dhe përcjellin vizitor, ndërkohë që ka edhe të tjerë që po ndërtojnë shtëpitë e reja mbi rënojat e shtëpive të vjetra. Edhe bëjmë edhe dhomat lartë, i bëjmë me krevat tek edhe me krevat dopjo. Dhe ishin dakord që të vinin turistët, erdhën erën e parë, kishin qef që të vinin në kënaqen me mirë pritjen, edhe të vinë tani për vit. Kemi pritur shumë turist nga shumë vëndet të botës, një diçka pozitive që e kam vlerësuar që në fillim, kam 2-3 libra për shtypjesh, ku bëjnë vlerësimin, duke pushuar këtu 2-3 orë, ose një orë më shumë, dhe pastaj kalojnë te ujrat termale. Por çfarë bën të veçantë fshatin Bënj? Këtë na e tregojnë banorët. Bëjmë qirasjen, likon, rakin, kushdo kafe, çaj, si shtë kenë dëshirat e veta. Në qovë se ti e pret me bus të qeshur, do jeti kënaqur. Duke që në pjesë e mikpritjes shqiptare, rakim, gilikon, kafen edhe fruta. Gjellë me perime, shqeto, byrekët, këto ëmbëlsirat, preferuar shumë karakteristik prap këto gilikot. Banesat e ralla, qindra vjeçare të ndërtuara me gurë të zi, me 2-3 kate, por edhe mikpritja e banorve, ka ndikuar në rritjen e numrit të vizitorve në këtë fshat.